Në një aksion të gjerë të policisë në Vlorë, pak ditë më parë, në pranga edhe Edison Begaj, një emër i njohur për blutë e qytetit bregdetar. Begaj u plagos me 9 plumba në 29 maj, në hyrje të shtëpisë të tij, nga një person i veshur me uniformë policie. Në lidhje me aksionin e policisë dhe me arrestimin tek biznesi i tij, kanë reaguar edhe familjarët e Begaj, duke hedhur akuza ndaj uniformave blu. Edhe pse u plagos me 9 plumba, policia shtetit i ka vajtur te biznesi i tij. Në lungomare. U terrorizuar gjithë lagja, gjithë zona, atje duke patur dhe turista në lokalin e tij. Po. Dhe është bërë me shenjë që ka dy persona të shtrihen për tokë. Tani arsyeja pse ky person të shtrihet në tokë kur ky para në datën 29 është plagosur. Djali i xhaxhait të tij, Mikel Begaj, shprehet se policia nuk ka mundur të mbrojë jetën e Edisonit. Ndaj ai ka pasur armë zjarri me vete. Për vetë mbrojtje. Për çfarë mund ta mbajë tjetër një person ku s'ka mbrojtje në shteti? Nuk kapet autori, po kapet përsëri dhe shtrihet për to këtë disun dhe. Begaj rezulton të jetë i dënuar në vitin 2010 me 7.6 vite burg për trafik droge, ndërsa më vonë është kapur me lëndë narkotike.